Gjykata e Krimeve të Rënda ka dënuar me 32 vite burg Mariana Cmeta për helmimin e vjerës së saj. Pas hetimeve gati një vjeçare të policisë rezultoi se autoria e dyshuar e vrasjes së saj ishte nusja, në atë kohë bashortja e djalit të viktimës, e cila u arrestua më 13 mars të 2018-s. Gjykata për krimet e rënda ka dhënë sot vendimin duke dënuar me 32 vite burg Mariana Cmetën. Edhe gjatë seancës së sotme, Mariana mohoi akuzën. Ajo ka deklaruar se është e pafajshme përballë vetes dhe Zotit. Ajo akuzohet se ka mbytur vjerën e saj, 47 vjeçe. Vrasje kjo e ndodhur në datë 30 prill të vitit 2017. Në ato kohë Cmeta ishte 8 muajshe shtatzën dhe mendonte si ta mbyste vjerën. Marrëdhëniet jo të mira që kishte me Lirien aso kohë 47 vjeç, që mendonte se ishte pikërisht ajo shkaktarja që martesa e saj nuk po shkonte mirë. Pas vrasjes, ajo është rrëfyer te Hoxha ku ka zbuluar se çfarë ndodhi atë ditë, ndërsa lutej që ajo të vdiste dhe të mos e merrej vesh e vërteta. Gjithashtu, në këto biseda e reja ka treguar se si e joshi vjerën, ta pinte lëngun me fotoksin. Krimi i kryer nga Mariana u zbulua falë këmbgulljes së Oltit, ish bashkëshortit të saj, i cili zbuloi videon që kishte regjistruar Hoxha, tek i cili nusja shtatzën rrëfeu me detaje se si e vrau nënën e tij.